Falenderimet janë për Allahun Gjelle Gjelalu, Zotin ton, falenderojmë për ti ndihmë, falje dhe mbështetje kërkojmë. Atë njeri të cilin e drejton Zoti askush nuk mundet ta humbas, ai njeri që humbet rrugën dhe vetën e tij askush tjetër përveç Zotit nuk mundet ta drejtojë. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë, përveç Allahu Gjelle Sha'nuhu një dhe i pashoq. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhamedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin gjithmonë me të, është robi i Zotit dhe është i dërguari i tij i fundit. Të nderuar besimtar dhe besimtare, vëllezër dhe motra, Zoti ynë, Allahu Gjelle Sha'nuhu thot në Kur'anin famlart, është ai Zoti i cili ja jep urtësinë kujt të dojë ai. E atij njeriu të cilit i është dhënë urtësia, i është dhënë një mirësi e jashtëzakonshme, dhe këtë e kuptojnë vetëm njerëzit e mendjes. Vëllezër dhe motra, e lut Allahun Gjelle Sha'nuhu ta pranoj Zoti nga secili prej nesh niyetin ton për të falur namazin e xumas, abdeset tona, gusulin ton, angazhime që i kemi lënë të gjitha dhe kemi ardhur për të dëgjuar fjalën e Allahu Gjelle Sha'nuhu, për të fituar kënaqësinë e tij, për të pastruar nga gjunahet tona. Zoti e bëft të gjuma falje për të gjitha gjunahet tona, për të mëdha të voglat, për ato që i mbajmë mend, ato që i kemi harruar. Zoti e bëft të gjuma sebeb që të na forcojë Zoti zemrat në rrugën e drejtë, këmbët në rrugën e drejtë, sebeb që të na bashkojë të gjithëve Allahu Gjelle Sha'nuhu në mezhliset hajrit sa jemi gjallë, e të na bashkojë të gjithëve në mezhlisin e tij në xhennetet e Allahu Gjelle Sha'nuhu ditën e Kiametit. Të nderuar besimtar dhe besimtare, Allahu Gjelle Sha'nuhu kur e krijoi njeriu, i dha njeriu trup të fuqishëm, të fortë, trup që ecën vetëm përpara, por krahat trupit i dha dhe mendje, mendje e cila her pas here e kontrollon dhe orienton trupin e njeriu. Allahu Gjelle Sha'nuhu i dha njeriu një gjak i cili vlon, i cili gufon, i cili është shkaku i energjisë në këtë botë. Por krahas këtij gjaku i dha Zoti njeriu një logjik të ftohtë, e cila e kontrollon gjakun e njeriu dhe orienton atë që të shkojë në vendin e duhur. Allahu Gjelle Sha'nuhu kur e krijoi njeriu i dha atij një botë me ndjenja, emocione, entuziazëm, dëshira të mëdha për të ecur vetëm përpara. Por nga krahu tjetër i kërkoi njeriu që të ketë urtësinë, të jetë i mençur, edhe të kontrolloj me mendjen e tij, ndjenjat e tij dhe dëshirat e tij. Është tamam si puna e makinës, vëllezër dhe motra. Karburanti është ai që e shtyn makinën që të eci përpara. Mos kishte makina karburant, ajo është thjesht një rangall që ti e sheh teksa prishet përpara teje. Por makina nuk ka vetëm karburantin dhe fuqinë për të ecur përpara, ka edhe një diçka që quhet timon, por mos ishte ky timoni, kjo energji e makinës e rrezikon që ta rrëzojë atë nga momenti në moment, por ka edhe diçka tjetër që e ka në emrin frena, që kontrollojnë shpejtësinë e makinës. Ashtu është dhe puna e njeriu, na ka dhënë Zoti një botë që ka shumë ndjenja, kemi shumë entuziazëm dhe dëshira, dhe këto janë shumë të rëndësishme. To e shtyn njeriu që të eci përpara, por na ka dhënë Zoti dhe mendje. Na ka kërkuar që të jemi të urtë, që të mos shkatrojmë veten tonë dhe mos i shkatrojmë tjerët, thjesht me ndjenjat tona, me dëshirat tona, por ta përdorim edhe mendjen tonë. Vëllezër dhe motra, nuk ka cilësi më të mirë se sa urtësia. Urtësia për të cilën tha Zoti, "O men yu'tel hikmete faqad utiya khairan kathira." Atij njeriu të cilit Zoti i ka dhënë urtësi, le ta di se i ka dhënë një mirësi të jashtëzakonshme. Nuk ka si urtësia se i urtë është krijuesi. I urtë është Allahu Gjelle Sha'nuhu. Ajo është i urtë në fjalët që thot, ajo është i urtë në veprimet që bën, ajo është i urtë në vendimet që merr. Ai thot në Kur'anin famlart, po ti kishte gjykuar Zoti njerëzit me çfarë bëjnë ata dhe ti dënonte në moment pasi bëjnë gjuna, Zot kishte mbetur as i gjallës mbi shpinën e kësaj toke. Por Allahu Gjelle Sha'nuhu i gjykon krijesat e tij me urtësi, ju jep atyre një afat që ata të pendohen e të kthehen tek Zoti i gjithësisë. Prandaj ai që meriton emrin i urtë është parsisht Allahu Gjelle Sha'nuhu. Nëse je besimtar, atëherë dhe ti përfito nga cilësia e urtësisë
që e ka Zoti dhe Zoti vetë e ka dëshirë që ta kenë dhe besimtarët. Të urtë kanë qenë njerëzit më të mirë, profetët e Allahu xhalleshanuhu. Zoti kur i përmend ata, thot kur Allahu ju dha atyre librin, diturin, ju dha dhe urtësinë. Profetët e Zotit e qortonin gabimin, profetët e Zotit e denonconin të keqen, profetët e Zotit e rregullonin të shtremtën. Të gjitha i bënin këto, por i bënin me urtësi që t'i afrojnë njerëzit dhe mos i largojnë ata. I urtë ka qenë një person që e ka emrin Lukman, e përmend Zoti si simbolin e urtësisë dhe emri i tij është Lukman el Hakim, i urtë i Lukman. Lexoni këshillat e këtij njeriu të urtë, teksa këshillon djalin e tij, djalin të cilin i vlon gjaku, djalin që ka entuziazëm, që ka shumë dëshira, ndërsa babai që ka urtësinë, ka mençurinë dhe eksperiencën, e këshillon djalin e tij që krahas energjisë dhe entuziazmit të marrë dhe këshillat e urtësisë nëse do që të eci siç duhet në këtë jetë. Kurse ai që ka qenë më i urti, që ka qenë simboli i urtësisë, ka qenë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ishte simboli i urtësisë, ishte simboli i mëshirës dhe butësisë, ishte ai për të cilin tha Allahu xhalleshanu: "O Muhammed, me mëshirën që të ka dhënë ty Zoti, ti ishe i burt dhe i urtë me njerëzit, si kur të kishe qenë fjalë ashpër, si kur të kishe qenë zemër ngurt, njerëzit do të gjithë do të largoheshin prej teje." Profeti sallallahu alaihi wasallam në fjalët që thoshte, në veprimet që bënte, tregonte se ai është njeri i urtësisë, se ai është mësuesi që i mësoi shokët e tij dhe i mësoi gjitha brezat, që nuk mjafton sinqeriteti dhe entuziazmi, por duhet që njeriu të ketë dhe mençuri, duhet që njeriu të ketë dhe urtësi. Vëllezër dhe motra, një herë teksa ishte në xhaminë e tij profeti sallallahu alaihi wasallam, duke ju folur atyre për Zotin, për xhenetin, për Kur'anin, në një xhami që nuk kishte tapet, xhami e thjesht, por që nxorri burra të mëdhej, erdhi dhe një cep xhamis në fund të saj një beduin arab i paditur, nuk e dinte çfarë është xhamia, nuk e dinte çfarë është feja, nuk e dinte kush është profeti, çfarë janë sahabët. Erdhi dhe në cepin e xhamis, e dini se çfarë bëri? Filloi të urinoi, të kryej nevojën e tij personale në xhaminë e Zotit. Kur e pan këtë skenë, shokët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam u revoltuan, u ngritën në këmbë dhe në emër të fesë, në emër të sinqeritetit i bërtitën atij, çfarë je duke bërë? Por profeti sallallahu alaihi wasallam, ai që është i urtë dhe që është mësuesi i urtësisë, ju tha shokëve të vet: mosni ndaluni, lërni ta mbaroj, pastaj merrni një kovë me ujë dhe pastrojeni atë. Ashtu bën shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, sepse dëgjuan fjalën e të urtit, e pasi mbaroi kjo skenë, profeti sallallahu alaihi wasallam, mësuesi i urtësisë, shkoi afër atij beduinit arab të paditur dhe i tha: "O njeri, vendi në cilin hyre dhe kryve nevojën tënde personale ka emrin xhami, këtu kujtohet Zoti, këtu mësohet Kurani, këtu lexohet për diturinë, flitet për xhenetin, nuk është vend për atë punë." Ai ju drejtua profetit alayhis salam dhe pyeti: "Kush je ti? Edhe kush janë këta që janë afër teje?" Unë tha: "Jam Muhamedi i dërguar i Zotit dhe këta janë shokët e mi." Atëherë ai beduini i paditur ngriti duar drejt qiellit dhe tha: "O Zot, më fal mua dhe Muhamedin dhe mos fal asnjërin prej këtyre." Profeti sallallahu alaihi wasallam buzëqeshi dhe tha: "O njeri, e ngushtove ato që është shumë e madhe, e ngushtove mëshirën e Zotit, mëshira e Zotit ka vend për mua, për ty, ka vend edhe për ata të tjerët." Ky ishte profeti i cili i mësoi shokët e vet, i mësoi muslimanët që nuk mjafton vetëm entuziazmi, vetëm dëshira e mirë, por duhet që njeriu të përdori edhe mençurinë, duhet që njeriu të përdori edhe urtësinë. Vëllezër dhe motra, urtësinë e don Allahu xhalleshanu, e do shumë Zoti njeriu i cili është i urtë. I tha një herë profeti sallallahu alaihi wasallam një sahabiu, një shokut të tij, i cili quhet Ashaj ibn Qais, i tha: "O Ashaj ibn Qais, ty të ka dhënë Allahu xhalleshanu dy cilësi, të cilat i do shumë Zoti dhe i do shumë profeti i tij. Të ka dhënë Zoti urtësinë dhe të ka dhënë Zoti butësinë. Urtësinë dhe butësinë që ti ka dhënë Allahu janë dhuratë e madhe, prandaj vlerësoje këtë dhuratë.
Ai u kthye dhe i tha profetit sallallahu alaihi wasallam: "Ja Rasulullah, a janë cilësi që mi ka dhënë Allahu xhalleshanuhu apo cilësi që i kam mësuar unë, i kam fituar unë?" Këto dyja tha ti ka dhënë Allahu xhalleshanuhu. Atëherë Elashaj ibn Qais ngriti duart drejt qiellit dhe tha: "O Zot, falenderoj ty që më ke dhënë mua dy cilësi, të cilat i do Allahu xhalleshanuhu dhe i do i dërguari i tij." Vëllezër dhe motra, shpesh herë duam të rregullojmë gabimet, por bëjmë gabim më të madh. Prandaj po mundohem t'i them vetes time, juve gjithë besimtarve, nuk mjafton vetëm niyeti i sinqert dhe i pastër, nuk mjaftojnë vetëm ndjenjat dhe emocionet, besimtari duhet të ketë edhe urtësi. Tregohet për arkitekt Sinan, i cili është arkitekti më i madh që ka nxjerrë bota islame. Veprat e tij janë sot dëshmi se çfarë niveli ka qenë ai person. Thonë që kur ndërtoi xhaminë e Selimies, kryevepra e këtij arkitekti, ai ul dhe po sodiste xhaminë e tij me 4 minare të mrekullueshme që janë sot në qytetin e Edirnes. Duke e para xhami, dëgjoi 2 fëmijë që po luanin me njëri me tjetrin. Dhe njëri i tha shokut: "Sa e bukur kjo xhami, por njëra prej minareve është e shtrembërt." I tha shokut: "Cila është e shtrembërt?" "Ja, kjo." Edhe ai tjetri si fëmijë tha: "Po vallahi ke drejt, që nga e shtrembërt." E dëgjoi këtë fjalë arkitekt Sinani. As nuk u tall me fëmijët, as nuk u bërtiti atyre, as nuk u zemrua me ta, por si një mësues i urtë, se nuk ishte vetëm usta guri, po ishte usta zemrash dhe mendjesh, u ngrit dhe i tha atij të parit: "Cila prej minareve është e shtrembërt, biri im?" Ai tha: "Ja, kjo është e shtrembërt." Atëherë tha: "Pas ke drejt, se pas kam parë." Edhe i tha ustallarëve dhe punëtorëve: "Lidheni këtë minare me litar, ta tërheqim e ta drejtojmë atë." U çuditën ustallarët dhe punëtorët që është kjo fjalë, edhe i tha atij fëmije: "Kur të drejtohet minarja, na trego." Filluan ta tërheqin ustallarët e punëtorët, pa tërhiqet minarja me litar, derisa fëmia tha pas disa çastesh: u drejtua, nuk ka më nevojë." Atëherë fëmijët vazhduan të luajnë të gëzuar, ndërsa ustallarët u mërzitën me mësuesin e tyre, i thanë: "A nuk ke besim tek puna jonë? Dëgjove fjalën e 2 fëmijëve edhe na vune që të punojmë e të turprohemi përpara njerëzve të tjerë." Por çfarë ju tha atyre i urtë arkitekt Sinani? Këta tha: "Sot janë fëmijë, do të rriten me atë që kjo xhami është e bukur, por njëra minare është e shtrembërt. Do ta përhapin këtë fjalë në brezin e tyre, do të vinë breza të tjerë, do të dëgjojnë sa e bukur e xhami, por njërën minare ka të shtrembërt, se s'kan për të hyrë njerëzit për ta matur minarën, por fjala shkon brez pas brezi." Dhe shumë gabime që bëhen sot, sepse thjesht janë trashëguar nga të tjerët. Prandaj tha: "Unë nuk e drejtova minarën, por e drejtova zemrën dhe mendjen e atij fëmije, që të mos ketë dyshim në mendjen dhe në zemrën e tij." E lusë Allahun xhalleshanuhu për veten time dhe për ju, që Zoti na japi një botë të pasur, që ka emocione, ndjenja dhe entuziazëm dhe sinqeritet, por në krahun tjetër të na japi Zoti urtësinë, na japi Zoti qetësinë, ato cilësi që i do shumë Allahu xhalleshanuhu, i do shumë dhe profeti i tij. Allahumma amin, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Vëllezër dhe motra, shpeshherë njeriu në emër të fetarizmit, në emër të entuziazmit, në emër të sinqeritetit, por pa urtësi, më shumë prish se sa rregullon, më shumë përçan se sa bashkon, më shumë largon se sa afron. Transmetohet se në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, në një prej luftrave, një ushtar plagosët fort në kokën e tij me një plag të thellë. Natën ai bëhet gjunub, pra do të thotë që ka nevojë të pastrohet. Nesër mëngjes, kur e pa veten e tij që ka nevojë të pastrohet, i tha shokëve të vet. I tha: "A keni ndonjë lehtësim për mua të marr të jem e mos lahem, se kam frikë se uji e dëmton plagën time." Ata në emër të sinqeritetit, në emër të fetarizmit, në emër të entuziazmit i thanë: "Po ti je burr, ti duhet të lahesh, nuk ka arsye që të mos lahesh." Edhe e dëgjoi fjalën e tyre dhe nuk shkoi shumë gjatë, uji hyri thellë në plagën e tij derisa personi vdiq. Kur ushtria u kthye tek profeti sallallahu alaihi wasallam, mes të tjerave i treguan edhe për këtë ngjarje. Kur e dëgjoi këtë ngjarje, profeti sallallahu alaihi wasallam u mërzit shumë. Nuk ju tha atyre: "S'ka problem se ka vdekur shahid, e ka dhënë shpirtin në fushën e betejës", por tha këtë fjalë: "E pas kanë vrarë, i vraft Zoti."
E pas ka vrarë, vrap Zoti, kur nuk e ditën diçka, pse nuk pyetën për të? Shpeshherë njeriu në emër të një jete të pastër dhe sinqert, po pa urtësi dhe pa mendje, shkatron dhe dëmton më shumë se sa rregullon. Prandaj, vëllezër dhe motra, si njerëz në përgjithësi dhe si besimtar në veçanti, mendoj se na duhet shumë urtësia dhe mençuria. Na duhet urtësia kur thrasim dhe ftojmë për tek Allahu xhalleshanu. Mos u flasim njerëzve për detaje, por të flasim për esencën e kësaj feje, se ky Zot na urdhron Kur'anin famlart, ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Thirr në rrugën e Zotit tënd, por me urtësi dhe me mençuri, me këshill të butë dhe të ëmbël, dhe kur të debatosh me njerëzit tjerë në emër të fesë, debatoh në formën më të mirë. Kemi nevojë shumë për urtësi dhe për mençuri, vëllezër dhe motra, kur e këshillojmë njëri tjetrin. E di çdo të thotë ta këshillosh tjetrin, është si puna e atij njeriu që do të pastrojë rrobën e tij. E shikon një pikë të zezë, e merr dhe e pastron, ndërsa nuk e hedh rrobën e tij në kosh, nuk e grisë, nuk e shkyen atë. Shpeshherë në emër të këshillës, ne nuk e këshillojmë njëri tjetrin, por e demaskojmë njëri tjetrin, ja shkatrojmë zemrën njëri tjetrit. Ajo që është këshill është gjë tjetër, ta heqish të keqen edhe t'ja mbajsh të mirën, ndërsa demaskimi është ta turprosh tjetrin në emër të fesë, ndoshta edhe në emër të sinqeritetit. Kemi nevojë për urtësi kur ta vlerësojmë dikë. Ne kur e duam dikë, e çojmë në qiellin e 7 edhe asnjëherë s'ia shikojmë të metat. Por kur e luftojmë dikë, e fusim 7 pash në tokë dhe asnjëherë nuk ja shikojmë të mirat. Kjo nuk është cilësi e besimtarit. Besimtari është ai që sheh të metën tek miku i tij, por e sheh të mirën dhe tek armiku i tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha Ebu Hurajres në lidhje me shejtanin e mallkuar që është simboli i ligës, i tha: "Sadaqaka wa huwa kadhub." O Ebu Hurajre, ta ka thënë të vërtetën shejtani në këtë rast, edhe pse është gënjeshtari më i madh. Pra edhe kur shejtani pas ka mundësi t'ja qellojë një herë dhe thotë vërtetën, po njerëzit tjerë a nuk kanë mundësi ta thonë të mirën. Prandaj kur është mik, shifja dhe të metat, por kur e ke dhe kundërshtar, atëherë mos e lufto dhe mos ja moho të mirat. Kemi nevojë të vlerësojmë njerëzit me peshorën e urtësisë. Kemi nevojë për urtësi, vëllezër dhe motra, kur kemi përçarje me njëri tjetrin në emër të fesë. Në emër të fesë, se ku vihet dora, si vihet safi, si thirret ezani, si bëhet ikameti, është përçar ummeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në shumë grupe. Të gjitha këto janë në emër të fesë, të gjithë janë të sinqert, por të gjitha e kanë dëmtuar fenë. Thonë që një hoxh hyri me një xhami ku xhamati ishte gati duke u rrafur me njëri tjetrin në lidhje me formën se si të bëhej ikameti. Kur hyri hoxha, i thanë shqyr që erdhe na ndaj këtë mesele, si duhet bërë ikameti, por i pa shumë të tensionuar, ishin gati duke u rrahur me njëri tjetrën për hatër të Zotit, për hatër të fesë. Hoxha tha: unë mendoj të mos e thirrni fare ikametin, e të fillojmë ta falim namazin direkt. Ata të çuditur i thanë: ne të kërkuam zgjidhje, e ti na the diçka që nuk ka logjik. Po, tha, sepse shumica e dietarëve thonë që ikameti nuk është farz, nuk është detyrim, por të gjithë dietarët muslimanë thonë që vllazëria dhe uniteti është detyrim, kurse ju po e lini farzin duke u kapur mas një syneti. Prandaj kemi mbritur në këtë gjendje, vëllezër dhe motra, në emër të fesë, në emër të sinqeritetit, po luftojmë njëri tjetrin dhe i kemi larguar zemrat tona dhe kemi prishur unitetin e ummetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E fundit, ne kemi shumë nevojë për urtësi, vëllezër dhe motra, kur duam ta rregullojmë një të mirë. E keqja është e keqe, e mira është e mirë, e zeza është e zezë, e bardha është e bardhë, kë nuk ka diskutim, por nuk mund të rregullohet e keqja pa urtësi dhe pa mençuri. Një dietar i madh i quajtur Ibn Taymije, po este me nxënësit dhe shokët e tij. Aty pa një grup njerëz që ishin mongol. Ata po pinin alkol, dhe të pish alkol është gjunah i madh. Nxënësit e hoxhës madh futurën atyre për t'i ndaluar ata nga pirja e alkolit, por hoxha që ishte i urtë, nuk ishte vetëm dituri në pamje të jashtme, por kishte urtësi në mendje dhe në zemër. I tha atyre: mosni, leni ata të lirë, leni të qetë. I tha: në hoxh, si na e thua diçka të tillë? Tha: këta kur pinë alkool dhe dehen
nuk i bëjnë zullum muslimanëve, se merren me veten e tyre. Kur ju del alkooli dhe kur janë esull, këta nuk din gjë tjetër veç se të vrasin njerëz, të djegin shtëpi dhe të nëpërkomin nderin e tjerëve. Ju doni me ndalu një gjunah, po do të bëni një gjunah më të madh. Prandaj nuk mjafton vetëm niyeti për ta ndryshuar të keqen, por duhet ta mendojë njeriu, a ndoshta do të vijë një e keqe më e madhe. Ne do të urdhrojmë për mirë, por gjithmonë me urtësi, do të ndalojmë nga e keqja, por gjithmonë me urtësi. E lusë Allahun xhalleshanuhu të më dhurojë mua e juve urtësi për asaj urtësie të cilën e don Zoti edhe don profeti i Zotit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. O Zot, të lutemi ty na trego rrugën e drejtë, na jep forcë ta ndjekim atë, na trego dhe rrugën e gabuar, na jep forcë të largohemi asaj, na mundso Zot ta jetojmë jetën si musliman, ta dorëzojmë shpirtin si besimtar e të gjithëve bashkë na ringjallësh bashkë me profetin ton dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin, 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 walhamdulillahi rabbil alamin.